kjo pikrisht duke lidhur me ekonomin, ikja një festivalit të til, ose cili fillimisht mund jetë impakti në ekonomi, ku një organizimi për masave të tila, pra mbahet në një prej kryeqendrave, si që është Prishtina për Kosovën. Ashtë shumë interesant që në këtë kohë vend që ne, si vend dhe si Kosovë, në të dy nivellet e qeverisis, faktë që në tëtë rast që jë vëtu këtë festival, po dhe tjera që paka shumë tjetë mundësi që të këndelet ekonomia, kur dhjet që jemi në kalim të pandemis, po ashtë do një ngritje të vazhdushme të shmime që paka shumë të kryot një mundësi që të vend tjeshte para brenda vendit, por kur kemë si lojtë i qeverisit në të dy nivellet, kur nga dëshmëria aty shumë që të refuzojnë se sa aty pranojnë, edhe sigur të ishte një festival me një pronar kretë jashtë të shtetësisë të Kosovës, edhe të ishte dashtë që ne të mandojnë të ndërsojnë që tjetë një hapë pare pra afere e Kosovës, se i pa një gjimin e ekonomit, e mos klasu pjesën qartë si ambasador i Kosovës, dhe në këtë rast, të veri sa kemë si dhe qeverisi cila është në qenë të datë një refuzuar për te i kërkot që nuk din da kuptojnë ekonomine trebut, ka është më të vërtet shqetsuse dhe në fakt i rituse për qëtë shqetare, dhe më interesant dhe është që ta është ku ka njemi festivalit në Tiran, pra ajë cili ka dëshirë të shkoj dhe të frekuendojnë atë festival, pra dhe të rritet kostoja, për faktun që përveç që si do të paguar biletin, njerit do të paguar në dhe kostën e udhimit, pra këto e qeverit tona me të dy nivele cilat e jo vetëm që të ndojnë buzitën, për njëherë të ndojnë edhe qytetare me vetë, sepse kur kiri një kësi loje nivellit të qeverisës pra në pritë të diçka më mirë, në pra më shumë kanë probleme në sveti qeveria qëndrore me qeverin komunale dhe në fakt ja udin pa një relativis për kush pësën ekonomia vendë dhe pësën tjesh qytetare dhe riu i Kosovës, që kjo më përtejt ashtë për të ngritër si qërte dhe si shqetsim që jë vetëm në shqytëzim e qëra parë nëse të tishtë dhe mundësia edhe të tishtë në fakt ipej edhe gratis, është në një shka mjesë të të ndikohet nga gastronomi, në këtiluar nga hotelit, nga restoranët, po është do dhe të të rritet edhe nivelli i shqytës e prodhime vendore, sepse në atë festival kushtimisht mundet më favorizu prodhimi vendore, për shumë të këtjesa e pjeva, po një shka të gjeshme që të tishtë dhe të tishtë njoja edhe e brendin të ndonë, po ashtu edhe shqite, por kur kikë si dojë nivele të qeverisës në pritët më mirë, por që për fatë jo të mirë, sdo dhe më shumë të jeshtë ekonomia dhe qëtëtori përshëndës është do kërë përbosën, në thojësa nga kjo nivel të qeverisës në më tani. Po, zote Kadriaj, pra shpesh Kosova përbolët me...